Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Aliameti thot se thirrjet për federalizim të Maqedonisë janë jo praktike dhe i ka hedhur poshtë konstatimet se Partia e Bashkimit Demokratik për Integrim është marionete partisë në pushtet të VMRO dëpëmënes. Kështu ka bërë të ditur Ameti në intervistën e dhënë për jetim Ballkanik Bird. Ai thot se partia e tij ka sjellur një vendim të mirë që do të mbetet në qeveri, pasi sipas tij votuesit e kanë zgjedhur partinë që t'i përvajtsojë ata e jo që të shëtisin në peruk. Sipas kryetarit Ameti, ndarje Maqedonisë në dy pjesë federale do të ishte tepër problematike, pasi një pjesë e madhe e qytetarëve jetojnë në vend banimet e përziera etnike. Që të diskutojmë për kësi lloj temash, patjetër duhet që të njihemi konfiguracionin, pra gjeografinë e vendit dhe lagjet e saj. Si do ta bëni federalizimin ose konfederatën kur ato dy njësi federale do të kenë kufi të definuar territorial? Ka parashtruar pyetjen kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ahmeti. Ai ka folur edhe për incidentin që ndodhi në maj të vitit të 2015 në lagjin e Trimave në Kumanov, ku në përleshin armatosur mes grupit shqiptar dhe policisë, jetën 18 persona. Ahmeti thotë se nuk ka mundur të bëjë më shumë që t'i pengoj këto incidente. Për mua është ende një mister se kush i organizoi, planifikoi dhe inkurajoi këtë. Shumë herë kanë deklaruar se njihen me disa nga personat armatosur. Ata kanë qenë ushtarët e mi në konfliktin e vitit të 2001. Më vjen keq për ata, për jetën dhe familjet e tyre, ka deklaruar mestierash kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ahmeti.